Roberte, ka filluar të tregoj anën romantike duke u shprehur dashurinë në mënyra të ndryshme zë shkanës së tij. Herolinës. Duke i bërë dhurata të shëmta, edhe sot vendosi që t'i bëj një të tillë. E tani më edhe çdo lëvizje e tyre po ndjeket nga metja troz. Po ashtu, sikur të gilin. Subscribe kanalin Shqipfy që të sile të reate fundet nga show Bizi Vendor. Ishte Herolina, aje cila përmes rrjetës social të regoj dhuratën që ka pranuar nga e, duke qenë tete lumtur për këtë surpriz, duke pranuar një arush në formë të luleve, a i po të regon se pika e dopët e Herolinës janë lulet, pasi shpesh herë kemi pasë rastin të shohim dhurata me lulet.